Në natën e ndërrimit të viteve dhe editet e pare të 2018-s, fatmirësisht nuk ka patur asnjë aksident me pasoj fatale në qarkun e Shkodrës, por shefi qarkullimit rrugor Valmir Nikolaj gjatë një prononcimi për TVN Channel, thot se edhe për gjatë viti 2017, aksidentet janë ulur në mënyrë drastike. Mund të themi që bilanci aksidenteve në qarkun e Shkodrës është shumë më i ulët se sa i viti 2016, edhe si numër, por edhe si personat të dëmtuar. Kjo falë edhe ndërgjegjësimit të përdorësve të rrugës në përgjithësi, jo vetëm drejtues mjete, por gjithë përdorësit të rrugës, por edhe punës së bërë nga policia rrugore në bashkëpunim dhe me shërbimet e tjera të policisë shtetit. Mund të themi që jemi një nga qarqet që kemi pas një ulje drastike të numrit në total të aksidente, po kështu edhe të personave dëmtuar. Ndër shkaqet kryesore të reduktimit të aksidenteve janë ndryshimi i rregullave të qarkullimit rrugor, ku sollja është përsim të masave, si dhe ndërhyrjet që janë bërë në tash quajturat njolla të zeza. Me ndryshimet e bëra me ligjin nr. 175/2014, të cilat kanë hyrë në fuqi në vitin e kaluar, policia rrugore ka kryer shërbime të përqendruara për kontrollin e atyre shkeleve të cilat janë pranimis për shkaktimin e aksidenteve. Në disa raste nga entet pronarë të rrugës, pas kërkesave, pas komunikimeve zyrtare që kemi bërë me to, kanë rregulluar sinjalistikën e duhur, qoftë ato horizontale, qoftë vertikale. Kemi disa zona që në fillim të vitit apo dhe vitin e kaluar, apo dhe në fillim të këtij viti kanë qenë njolla të zeza, tashmë ka prej kohësh që edhe përmirësimi i sinjalistikës dhe përqendrimi i shërbimeve tona të policisë rrugore në ato zona, mund të themi që po hiqen nga njollat e zeza për ndodhjen e aksidenteve rrugore. Një numër më të vogël aksidentesh në segmentin rrugor Shkodër-Koplik, Kryeburshat-Vaudejës, përsëri edhe Shkodër-Kufi-Meleshën, kemi një ulje, Shkodër-Velipoj. Përfundimi i aksit Shkodër-Velipoj sipas uniformave blu do të sjellë përmirësim të ndjeshëm për sa i përket aksidenteve rrugore.